Përshëndetje të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në këtë edicion Lajme, ku në të tjera do të ndiqni. Lagjet e reja që do ndërtohen për të pastrerat e tërmetit nuk do të jenë grumbull pallatesh. Autoritetet shqiptare janë duke vendosur që të zbatojnë një projekt për ndërtimin e apartamenteve nga 75 deri në 95 metra katror në vileta dykatëshe dhe të mobiluara, ndërtime që përdoren gjërësisht në Gjermani dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tërmeti 26 nëntorit ka shkaktuar 13.294 persona të pastreja, ata janë vendosur në hotele, në shtëpime qera apo në çadra, ndërsa një pjesë u transferuar në Kosovë, ndërkohë që numërohen 1112 pallate me dëmtime të ndryshme dhe po ashtu janë dëmtuar 6855 banesa. Krijimi i qeverisë së Kosovës nuk po ndodh, ndërsa mësohet se mes vetvendosis dhe LDK-s ka një përplasje në lidhje me faktin se kujt do t'i takojë presidenti i vendit. Përfaqësuesit e vetvendosis thonë se kërkesa e LDK-s për ta zgjedhur ata presidentin është e pakuptim. Lagjet e reja që do ndërtohen për të pastrerat e tërmetit nuk do të jenë grumbull pallatesh. Autoritetet shqiptare janë duke vendosur që të zbatojnë një projekt për ndërtimin e apartamenteve nga 75 deri në 95 metra katror në vileta dykatëshe dhe të mobiluara. Ato kushtojnë sa gjysma e kostove të apartamenteve aktuale në pallate, ndërsa do ndërtohen me beton, hekur dhe dru. Tafta të përballojnë pas një dëm tërmete deri në 9 ball. Këto ndërtime janë të certifikuara ndërkombëtarisht, shiten në Gjermani dhe Shtetet e Bashkuara dhe janë me kushte që kushtojnë energjinë elektrike. Në Durrës, Tiranë dhe Laç, qeveria shqiptare ka planifikuar ndërtimin e disa lagjeve të reja për të strehuar banorët e pallateve që u dëmtuan rënd nga tërmeti 26 nëntorit. Hapësirat për ndërtimin e tyre janë ende në diskutime sipër, ndërsa u fol në fillim për zonën pranë Universitetit të Durrësit, në kombinat në Tiranë, në zonën e Kasharit, por edhe në qytetin e Laçit. Megjithatë, ende nuk është vendosur përfundimisht vendi për shkak se po punohet për të verifikuar çështjen e pronësisë së tokës në mënyrë që të mos ketë probleme më pas. Këto lagje të reja nuk do të jenë më grumbull pallate shumë katëshe, por me një pamje tërësisht të ndryshme. Top Channel ka mësuar se po mendohet që lagjet e reja të jenë me vileta dykatëshe të ndara në apartamente nga 75 deri në 95 metra katror. Shembuj të ngjashëm vijnë nga disa vende si Turqia. Këto ndërtime do të jenë të forta për të përballuar pa problem goditje tërmetit deri në 9 ball, ndërsa kujtojmë se pallatet u shkatruan nga tërmeti që shkoi deri në 8 ball. Do jenë me konstruksion hekur dhe beton për të përballuar çdo lëkundje tërmeti, por edhe me dru, duke e bërë më të lehtë strukturën dhe më efikase. Ndërtime të tilla sipas të dhënave janë 2 herë më të lira se sa kostoja e apartamenteve që ndërtohet aktualisht në Shqipëri, në Tiranë dhe në Durrës. Këto vileta do t'i dorëzohen banorëve që humbën gjithçka nga tërmeti me çelësa në dorë dhe të pajisura e mobiluara sipas nevojave dhe hapësirave. Sipërfaqja për çdo apartament është nga 75 deri në 95 metra katror, e mjaftueshme për familje të cilat tani jetojnë në hotele, apartamente me qira të paguara nga bashkia apo edhe në çadra në zonat rurale. Ndërtimi i lagjeve të reja të banimit do të ketë një pamje tërësisht të ndryshme nga lagjet aktuale të qyteteve me rrugë të ngushta dhe pallate shumë katëshe pranë e pranë, si dhe do të kenë të gjithë infrastrukturën e nevojshme, por edhe mjaft hapësira dhe sheshe pushimi mes tyre. Kryeministri Edi Rama ishte sot në Mamuras, ku u takua me banorët e mbetur të pastre nga tërmeti. Ai u premtoi atyre ndërtimin e shtëpive të reja. Mamuras ishte ndalesa e radhës e kryeministrit Edi Rama nga ku pa pasojat shkatrimtare të tërmetit. Do ta rregullojmë shtëpinë, do ta bëjmë 3. Me besim, me durim pak, do ta bëjmë shpejt. Për ata që duan të përfitojnë padrejtësisht nga kjo situatë, kryeministri u asa prerë. Kanë filluar disa me era shtëpive të veta me idenë që do bëjnë shtëpi të re, nuk ka për të marrë. Jo, ata nuk e do. Ata nuk kanë për të marrë, kanë filluar me era me varre shtëpive edhe me bë sikur po. As nuk e bëj. Çfarë është regjistruar deri tani, është regjistruar, të tjerët nuk quhen. Le të shemi dhe të bëjnë çfarë duan, le të rrinë të luajnë si quheni pastaj në fush. Ndërsa në Laç temperatura e bisedës mes kryeministrit dhe banorëve që kërkonin sqarime të detajuara ishte e nxehtë. Ama deri tani nuk ka pyet më njeri. Unë kam bërë 68 vjeç, ta dim trima mos tri. Ne nuk jena të prit për një ma ushqime, as batania. Unë për buk nuk jam të vdek. Unë kam humbë punën në Zvicër e kam ardhë këtu se i kam 2 plesh mëre.
Paktën ta dim ç'a do bëhet me neve. Më thuj një vit do presësh, një vit do preson. Në shtëpi, gjithë shtëpia e pabanueshme mos u fut në shtëpi. Ku të rri? Në çadër dimërore nuk ka si problem as për 68 vjeç, as për 168 vjeç, sepse janë çadrat që s'fusin asnjë stofët, janë me energji mrena, me televizore, me të gjitha. Kështu që babi me ty në çadër deri kur të rindërtohet shtëpia. S'ka qa të vi më njeri aty, është e pabanueshme. Do bëhet dhe një kontroll i dytë përpara se sa që a riparohet dot apo është. Po që për të dhënë tot, do bëjmë shpinë re. Edhe do ketë shpinë re babi më të mirë se që ketë në Zvicër. Tërmeti 26 nëntorit ka shkaktuar 13.294 persona të pastre. Ata janë vendosur në hotele, në shtëpi me qera apo në çadra, ndërsa një pjesë u transferuar në Kosovë. Ndërkohë që numërohen 1112 pallate me dëmtime të ndryshme dhe po ashtu janë dëmtuar 6855 banesa. Ministri Bledi Çuçi që drejton Komitetin Ndërtimor për Emergjencat i bëri një bilanc të deritanishëm dëmeve të tërmetit, duke theksuar se përpjekjet për të tejkaluar këtë fatkeqësi janë shumë palshe. Në të gjitha zonat e prekura nga tërmeti janë inspektuar, pra vlerësimin, inspektimin, konstatimin fillestar flasim, 14.069 objekte, nga të cilat 261 janë pallate që janë dëmtuar rënd dhe janë të pabanueshme përkohësisht, 2237 banesa janë dëmtuar rënd dhe janë të pabanueshme përkohësisht, 851 pallate kanë pësuar dëmtime të mesme dhe të lehta dhe 4618 banesa kanë pësuar dëmtime të mesme dhe të lehta. Tashmë për qeverinë, tha Ministri Çuçi, sfida është zgjidhja afatgjat, rindërtimi i banesave të dëmtuara. Deri më sot janë në dispozicion 20 miliard lek për zbatimin e programit të rindërtimit, nga cilat 13 miliard i kemi vënë nga buxheti i shtetit dhe 7 miliard janë nga donacionet. Burimet kryesore të këtyre fondeve që do të përbëj programin e gjerë të rindërtimit do jetë buxheti i shtetit, Bashkimi Evropian, Banka Botërore, Kombet e Bashkuara, institucionet të tjera ndërkombëtare, vende të tjera partnere, donacionet mbledhura nga fondacionet dhe donacionet e mbledhura përmes portalit i Albania në shërbim të realizimit të programit të rindërtimit. Italia fqinja angazhohet të ndihmojë Shqipërinë, ndërsa ekipet e kërkimit erdhën në Shqipëri menjëherë pas tërmetit. Në Tiranë sot ka ardhur dhe ministri i jashtëm italian Luigi Di Maio. Ai ndodhet tani në kryeministri në takim me kryeministrin Edi Rama, por më herët ishte pranë kampit të pastreve të tërmetit në qytetin e Vorës. Ministri i jashtëm italian Luigi Di Maio mbërriti në Shqipëri. Vizita e tij e parë ishte në kampin e Vorës, ku vizitoi çadrat me të strehuarit nga të prekurit të tërmetit të 26 nëntorit. La mia presenza qui oggi in Albania. Prania ime sot këtu përbën një dëshmi të afërsisë së qeverisë italiane me popullin shqiptar pas tërmetit të fundit të muajit të kaluar. Afërsia e qeverisë italiane është dëshmuar edhe nëpërmjet pranisë së emergjencave civile edhe forcave zjarfikse. Këtë e dëshmon edhe ky kamp me tenda që është dhuruar nga qeveria italiane. Teksa i shpreh edhe një herë ngushëllimet për viktimat e tërmetit të muajit të kaluar, theksoi se po ndihmojmë edhe në vlerësimin e dëmeve dhe në bazë të tyre do të japim ndihmën tonë për të ndihmuar në përballimin me sukses të kësaj situate. Një përqafim edhe për familjarët e viktimave të tërmetit. Populli italian është pranë popullit shqiptar sepse i lidh një miqësi e fortë. Di Maio teksa theksoi se qeveria italiane do të ndihmojë në procesin e rindërtimit, dha edhe një mesazh për mbështetjen e Shqipërisë në procesin e integrimit. Bashkimi Evropian në mënyrë të natyrshme duhet të bëjë pjesë të saj Shqipërinë dhe Maqedoninë. Ne do e mbështesim këtë edhe ndaj atyre vendeve që nuk janë pros zgjerimit të BE-s dhe po e pengojnë zgjerimin e Bashkimit Evropian. Ministri i jashtëm italian mori pjesë në nënshkrimin e marrëveshjes së dhurimit të materialeve të nevojshme të shpëtimit për të përballuar katastrofat dhe situatat e emergjencës të dhuruara nga emergjenca civile italiane. Dje Këshilli Bashkiak i Durrësit miratoi listën e familjeve që përfitojnë bonusin e qeras, ndërsa është vendosur edhe krijimi një sektori të veçantë me punonjës që do merren me riparimin e dëmeve. Do të lidhemi tani me Kristi Gongun, e cila ndodhet në Durrës. Përshëndetje Kristi, si do funksionojë struktura e re në Bashkinë e Durrësit për të nisur riparimet?
Monika, në mbledhjen e të martës të Këshillit Bashkiak Durrës u zgjerua lista e familjeve të prekura nga tërmeti që përfitojnë bonusin e qeras. Janë gjithsej 1310 familje përfituese, ndërkohë që nga ana tjetër është miratuar edhe një skemë re për riparimin e dëmeve, kryesisht në pallatet e ndërtuara para vitit 1993. Por për më tepër ne jemi këtu me drejtoreshën e shërbimeve të publike në Bashkinë e Durrësit, Jana Sako, e cila do të na tregojë se si funksionon ky sistem I ri që është miratuar ditën e djeshme në Këshillin Bashkiak. Përshëndetje, ne kemi gjetur 2 skema deri tani me cilat mund të ndihmojmë qytetarët e Durrësit, të cilët janë të prekur nga dëmet e tërmetit të datës 26 nëntor. Njëra nga këto skema është ajo e bonusit të qeras, e cila ka mbështetje nga qeveria shqiptare për miratimin e fondeve. Është miratuar një listë e parë me rreth 660 familje dhe dje Këshilli Bashkiak miratoi një listë të dytë me 644 familje, duke çuar numrin e familjeve në 1310. Në total, nëse mund të themi persona, janë rreth 4400 qytetar, të cilët janë kualifikuar në këtë listë paraprake. Ka një përzgjedhje të këtyre personave që do të përfitojnë bonusin e qeras? Sigurisht personat që do përfitojnë nga bonusi janë persona të cilat prioritet do të kenë ata të cilat e kanë humbur banesën, pra godina e tyre është prishur ose gjatë tërmetit dhe është shembur nga Inspektorati Kombëtar I Territorit dhe nga IMTV-ja Durrësit, por gjithashtu dhe banorët të cilat objektet e tyre I kanë të pabanueshme. Deri në fazën që do kryen riparimet e tyre, ata do të strehohen me këtë program. Pra kemi aplikime të përditshme tashmë, nuk është kjo lista përfundimtare. Jo, ne do të miratojmë edhe në vazhdimsi lista të tjera. Këshilli Bashkiak është në dispozicion normalisht gjendjes emergjente që ka Durrësi sot. Aktualisht aplikimet kanë shkuar deri në 1900 familje. Kështu do të kemi miratime dhe lista të tjera. Dokumentacionet që janë të nevojshme për të përfituar bonusin? Normalisht në këtë rast ne kemi një dokumentacion shumë të lehtësuar për qytetarët. Dokumentat janë rreth 4 a 5, por ne për qytetarët kërkojmë vetëm një vërtetim nga rajoni dhe njësia përkatëse. Gjithashtu kërkojmë edhe një kartë identiteti. Pastaj të dhënat e tjera gjenerohen nga bashkia. Nga Albania nxjerrim certifikatën e familjes dhe akostatimet nga grupet e inxhinierëve të terrenit, të cilat janë materiale që I disponon Bashkia e Durrësit. Me përfitimin e bonusit, qytetarët të cilët kanë në dosje këto 2 dokumentat që do të klasifikohen nga ne, do të sillnin dhe kontratën e qeras për të përfituar nga vlera. Sa do të jetë shuma që do ju vjet në dispozicion banorëve? Shuma është kategorizuar në vendimin e Këshillit dhe apartamenti 1+1 në varësi të certifikatës familjare. Apartamenti 1+1 kemi menduar që të vendosim një shifër ke 20.000 lek të reja, 2+1 25.000 lek dhe 3+1 30.000 lek. Normalisht këto nuk kanë qenë çmimet e qeras në Durrës, por me dëmet që solli tërmeti, automatikisht kërkesa është rritur shumë dhe çmimet janë rritur automatikisht. Nga ana tjetër janë 100 punonjës ndërtimi që do të jenë në terren për riparimin e dëmeve? Kjo është një skem tjetër, të cilën ne e kemi ngritur me vendimin e dieshëm të Këshillit. Është shumë e rëndësishme që të theksojmë se duam të fillojmë riparimin e banesave të cilat nuk kanë një ndërtues ose janë të ndërtuara para viteve 90, ku banorët nuk mundet që të organizohen dhe të investojnë vetë, domethënë. Kemi vënë në dispozicion këto punëtorë të ndërmarrë. Domethënë ne do t'i marrim në punë. Aktualisht kemi vënë në punë ato që ishin në gjatë ndërmarrje, domethënë. Pra janë në funksion deri më tani një numër prej 15 punonjësish ndërtimi që janë në terren për të riparuar dëmet e tërmetit të 26 nëntorit, ndërkohë që moment pas momenti pritet që të vihet në terren edhe pjesa tjetër e punonjësve të ndërtimit. Monika, linja për ju. Qartë, Kristi, falenderoj për informacionet. Ishte gazetare jonë Kristi Gongo drejt për drejt nga Bashkia e Durrësit për të dhënat më të fundit mbi projektin e rindërtimit në qytetin e Durrësit. Tërmeti e ka nxjerrë totalisht nga funksioni ndërtesën e gjykatës së Lezhës. Ajo është dëmtuar rënd në strukturën e saj. Tërmeti I 26 nëntori solli dëmtime të shumta edhe në institucionet publike në qytetin e Lezhës, ku një ndër ta është edhe gjykata e Lezhës. Sipas informacioneve të marra nga 2 grupet e inspektimit, e kanë cilësuar si të rrezikshme godinën e gjykatës së Lezhës, pasi ka dëmtime në kolona dhe në strukturë. Në institucionin e gjykatës rrethit gjyqësor Lezhë është qenë me datën 26 nëntor, është bllokuar veprimtaria përpos masave të sigurimit që kanë afat 48 orë, për tjerat asnjë veprimtari nuk kryhet, sigurisht se ndikon
për keq, sepse njerëzit po vinë të paraqiten për të zhvilluar procese gjyqësore, ata nuk zhvillohen jo për fajti të punojësve të gjykatës, por për fajt sepse nuk po ndërhyhet për të përcaktuar shkallën e dëmtimit në mënyrë të prerë, në mënyrë që punojësit e gjykatës të jenë sigurt në punën e tyre, apo të ndryshohet një vend institucioni ku do të kryhen veprimtaria gjyqësore. Edhe në njoftimin e vendosur në derën e gjykatës së Lezhës bëhet më dje se për shkak të situatës së krijuar nuk do të zhvillohen gjyqe deri në momentin e konfirmimit dhe vlerësimit të përshtatshmërisë së godinës, duke përjashtuar vetëm rastet me karakter të ngutshëm procedurial. Pallati Jessica Biçikut, viktimës së vetme të tërmetit në Tiranë, do të shëmbet. Gazetare jon Kristi Gongo u kthye atje dhe bisedoi me babain e saj, i cili ende kujton momentin e tmerrshëm kur humbi të bijën. Lëkundjet e errta të 26 nëntorit zgjuan njerëzit nga gjumi. Frika nxori e shtëpive me smjera shqiptarve edhe Jessica Biçikun. Teksa dilte në terr, tullat e pallatit goditën në kokë 20 vjeçare. Jeta e parë e humbur nga tërmeti në Tiranë. Gjatë kohës që kam pas prej dore, unë jam penguar kamratjet e balta. Gjesi që këto, shpirtinorës. E marrë kërthas me saj, opa. Jemi brenda pallatit ku jetonte Jessica Biçiku. Në faqet e murit shkruhet Jessica, por edhe shkronja do të shembe në këtë pallat të pabanueshëm. Porta 22 hapet nga Ilia, që përpiqet të ruaj fort kujtimet e mbetura nga vajza e tij. Unë kam një farë fill Jessit, ka jetë 18 vjeç. Jessica është e vogla, dhe Sabina është më e madhe. Ka ndalë vitin mars 2000. Me zi kam rritë. Këto janë syzet e Jessit. Mande të gjërat e veta këto. Që i këto kur u vishte, kur u bënde edhe në shkollë. Ilia ishte shumë i lidhur me Jessin, vajzën e vogël. Në çdo çast brenda shtëpisë i vinë në mend momentet e tmerrit. Në uflje këtu, Jessi atje, kurse gruaja me gocë e madhe flishin te dhoma gjumit. Ne dole para. Mas tërmetit ishte një i shtatorit, ka shkruajt për punë e Zotit, inshallah o Zot na mbro nga tërmetet nga këto. Sigur e kishte një vdekje. Dy femrat e tjera të shtëpisë po kurohen në spital, ndërsa i vetëm Ilia trazon kujtesën me kohën kur e bia ishte në shtëpi. E gjërat e saj i ka paketuar për t'i marrë në banesën e re, ku familja Biçiku do të jetojë, pa Jessicën. Kampi i Prizrenit ku ishin strehuar personat që u larguan tërmetit në Shqipëri është boshatisur. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, njoftoi se drejt Shqipërisë janë kthyer edhe personat e fundit që ishin në këtë park dhe ata që ndodheshin në shkollën Gjon Buzuku të së njëjtës komunë. Ai shtoi se merr çdo ditë raporte nga institucionet për rikthimin e personave të cilët qëndruan në shtëpi private apo dhe objekte hoteliere në Kosovë. Haradinaj falenderoi të gjithë qytetarët për kontributin dhe angazhimin që patën në ndihmë të bashkëkombësve nga Shqipëria pas tërmetit me pasoja tragjike. Në godinën 15 në qytetin Studenti, e cila po shëmbet për shkak se kishte dëmtime të rënda nga tërmeti, jetonin disa familje të cilat Bashkia e Tiranës ka nisur t'i sistemojë në banesa me qera. Familja e Pëllum Gjergo, se cila banonte në godinën numër 15 në qytet Studenti dhe që u vlerësua e pabanueshme pas dëmtimeve që mori nga tërmeti 26 nëntorit, është strehuar tani më në një shtëpi me qera në zonën e Alidemit. Kryetari i Bashkisë Erion Velia i vizitoi këtë familje për të parë kushtet në të cilat është strehuar familja Gjergo, qiranës së cilës do ta paguajë Bashkia. Që sot jemi më mirë se ç'ishim në konflikt atje. Nuk vetëm ideja që ke një shtëpi që është e jotja, që është paguar qeraja, që nuk ke tualet përbashkët, që nuk ke hyrje dilve edhe njerëzish, por që je pjesë e një komuniteti decent. Unë them që tani jemi më mirë.
Velia i theksoi se të gjitha familjet që jetonin në këtë godinë, apo të tjera apartamentet e të cilave janë vlerësuar si të pabanueshme, do të strehohen në shtëpi me qira. Çështja është që ne i besojmë më shumë këtyre legjendave urbane se sa i besojmë shtetit. Po pra. Pra, unë dëgjoj histori që lindin për ditë, që njerëzit sajojnë më shumë për të marrë vetëm në gajret se sa të bazuar në një fakt. Kurse ajo që është fakt dhe që u bë realitet është u aprovuan qirat, ja ku jemi qirat. Nëse do aprovojmë apartamentet, do jemi në një apartament që o do blihet o do rindërtohet. Për të gjithë ata të cilëve u janë dëmtuar shtëpit, do të ndërtohet një lagje e re në zonën e Shkozës, ku çdo gjë do të ndërtohet me planimetri dhe infrastrukturë të posaçme. Në Tiranë po mbahet samiti i vendeve të NATO-s, gjatë të cilit përfaqësuesja e Shteteve të Bashkuara në emër të sekretarit të Mbrojtjes tha se Shqipëria nuk do të jetë vetëm. Në Tiranë është mbajtur takimi ministrave të mbrojtjes së vendeve të A5 nga ku në deklaratën finale shpreh angazhimi për të qëndruar pranë popullit shqiptar në këto çaste të vështira pas tërmetit, po ashtu shpreh angazhimi i ndërtimit të kapaciteteve të përbashkëta ndaj fatkeqësive natyrore. Nga ky ministerial u dakordsua vendimi paraprak që Shqipëria të marrë pjesë në një mision të përbashkët në Irak në vitin 2020. Zëvendës asistenti e sekretarit të mbrojtjes të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Laura Cooper, krahas rëndësisë së këtij ministeriali, deklaroi se Shqipëria nuk është vetëm në këto ditë të vështira që po kalon. Ngushëllime familjeve që vuajtën si pasojë e këtij tërmeti. Shtetet e Bashkuara janë mike të Shqipërisë si gjithë amerikanët dhe shqiptarët që kanë qenë bashkë në kohë të vështira. Pavarësisht nga ky tërmet që ndodhi, ne patëm mundësi të takohemi dhe shoh që kemi shumë miq në këtë tryezë. Të gjitha vendet që janë këtu sot reaguan pas një kusht dhe kanë dhënë mbështetjen e nevojshme për të ndihmuar Shqipërinë në këtë periudhë të vështirë. CBA qëndrojnë afër Shqipërisë, partneritet me të gjitha vendet e rajonit. Një ditë pasi në prokurori ishte presidenti Ilir Meta, atje është paraqitur dhe kreu i Këshillit të Emrimeve në Drejtësi Ardian Dvorani. Një ditë pasi presidenti i Republikës Ilir Meta u pyet nga prokurorët e Tiranës në lidhje me kallëzimin e tij prej 39 faqe, kreu i Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, zoti Ardian Dvorani, ju përgjigj pozitivisht ftesës së prokurorit Alket Mersini, i cili ka nisur hetimet pas kallëzimit të presidentit Meta. Kam dhënë shpjegime, sepse unë kam thënë që nuk ka nevojë për paraqitur prova, të paktën deri në këtë moment, dhe pastaj janë prokurorët ata që do ta vlerësojnë sipas bindjes së tyre dhe unë në këtë rast nuk jam askushi që t'ju të them se çfarë duhet të kërkojnë, të cilët do të marrin ato prova shkresore të cilat ata i konsiderojnë të nevojshme dhe sigurisht është ndaj autoritetit të tyre. Dyshohet sipas presidentit se kreu i KED-s ka shpërdoruar detyrën dhe ka shkelur kushtetutën në listën emërore të kandidatëve të dërguar njëherazi organeve të emërtesës, përkatësisht presidencës dhe kuvendit, si dhe nuk ka respektuar transparencën në botimin e proces verbaleve të 30 mbledhjeve. Keni ardhur në një zar dhe Jo, këtu është kallëzimi dhe thirrja që më ka dërguar prokurori. Në rast se fitoni mbasi kallëzimi, do bëni dhe kallëzim për presidentin? Po kjo nuk është garë, ne duhet të jemi shumë serioz, institucionet, sidomos personat publik, por edhe gjyqtarët, por edhe funksionarët e lartë kushtetues duhet të jenë shumë serioz me respektimin e kushtetutës së ligjit dhe me përdorjen e këtyre mjeteve që gjithkush i ka, por nuk mund t'i përdorësh në mënyrë abuzive. Duke shprehur besimin tek drejtësia, Ardian Dvorani kënguli që kësaj çështjeje e tij shkohet deri në fund. Mua nuk më ka vendosur në asnjë pozitë vështirë, unë kam detyrimin absolut që të përmbush të gjitha kompetencat e mia që kam si gjyqtar i gjykatës së lartë, i vetëm në detyrë, pra edhe drejtues i saj, në gjykatë e lartë e cila ju e dini është një gjendje jashtëzakonshme. Në kuadër të hetimeve të nisura pas kallëzimit të presidentit, Prokuroria e Tiranës ka thirrur gjithashtu edhe anëtarët e tjerë të Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, përfshi Vitore Tushën, anëtare e gjykatës kushtetuese, ish prokurorin e përgjithshme të përkohshme Arda Markun, por edhe në punës të KED-s si dhe sekretar. Për Top Channel, nga Prokuroria e Tiranës, Anila Hoxha. Krijimi i qeverisë së Kosovës nuk po ndodh, ndërsa mësohet se mes vetëvendosjes dhe LDK-s ka një përplasje në lidhje me faktin se kujt do t'i takojë presidenti i vendit. Përfaqësuesit e vetëvendosjes thonë se kërkesa e LDK-s për ta zgjedhur ata presidentin është e pakuptimt.
Antare e kryesisë së lëvizjes vetëvendosja Albolena Haxhiu pohoi se brenda javës lideri i kësaj force politike Albin Kurti do të takohet me kreun e LDK-s Isa Mustafa me qëllim finalizimin e marrëveshjes për krijimin e qeverisë së re të Kosovës. Por nëse LDK-ja vazhdon të insistojë për presidentin, atëherë alternativa e vetme sipas Haxhiut është që vendi të shkojë në zgjedhje. Nuk kemi hyrë në garë për çështjen e presidentit. Prandaj na duket komplet e pakuptueshme kërkesat e tilla. Megjithatë, unë po them që para vetes ne kemi dy alternativa, si lëvizje vetëvendosje natyrisht. E para është që të kemi koalicionin qeverisës ku nuk përfshihet çështja e presidentit. Madje refuzojmë që të përfshihemi me emra të përveçshëm në këtë çështje, sepse vetë figura e presidentit përfaqëson një farë uniteti. Dhe e dyta padyshim që janë zgjedhjet, sepse vetëvendosja nuk bën koalicion me ndonjë subjekt tjetër politik. Lidhur me pretendimet se koalicionin ndërmjet vetëvendosjes dhe LDK-s po e lë pezull edhe ndarja e disa ministrive, Haxhiu tha se kjo nuk qëndron, pasi sipas saj të gjithë ministrat, pavarësisht se cilit subjekt do t'i përkasin, llogarin do ta japin te kryeministri i ri, Albin Kurti. Takimi i fundit mes Kurtit dhe Mustafës ka qenë në 2 dhjetor dhe që prej asaj dite nuk ka pasur më asnjë përballje tjetër mes tyre, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikimin e rezultatit të votimeve të 6 tetorit e ka bërë në datën 27 nëntor. Më 1 mars 2020 në Gjermani do të hyjë në fuqi ligji i ri i imigracionit për fuqi punëtore të kualifikuar. Ai parashikon që t'u jap viza prove personave të kualifikuar nga gjithë bota. Ministria e Punëve të Jashtme e Gjermanisë ka ngritur enkas një referat që do të merret apostafat me vizat. Për të mësuar më shumë, jemi lidhur me korrespondenten e Deutsche Welles në Berlin, Anila Shuka. Përshëndetje Anila, a do të shkurtohet kështu pritja e gjatë për viza në ambasadat gjermane? Përshëndetje Monika. Njësia qendrore për punimin të vizave u krijuan më 1 tetor 2019 dhe aktualisht është në fazën e testimit, i than Deutsche Welles Ministria e Punëve të Jashtme. Sipas kësaj ministrie është parashikuar që me kalimin e kohës vizat gradualisht të kalojnë nga ambasadat në qendër nëpërmjet procedurave digjitale, kështu që në përgjithësi të gjitha vizat, kështu që nëse do të ketë shkurtim kohës së pritjes ne këtë për Shqipërinë nuk mund ta themi, shpresojmë, por ne na i avulluan pak shpresat sepse thanë që i kanë shtuar kapacitetet që nga viti 2015 i kanë shtuar shumë kapacitetet në ambasadat e vendeve të Ballkanit. Megjithatë, ç'është e rëndësishme, personat që janë me të kualifikuar, me kualifikime që u njifet, ata do të trajtohen me përparësi. Anila, duhet ta theksojmë se ligji është për punëtorët e kualifikuar, ti sapo e the, por kush konsiderohet i kualifikuar? Po, i kualifikuar konsiderohet përveç personave me shkollë të lartë, sigurisht edhe ata që kanë një profesion të njohur që në Gjermani nënkupton 2 vjet shkollë afërsisht. Përjashtime bëhen, sipas Ministrisë së Punëve të Jashtme, për zanatet nga sektori i teknologjisë informative dhe komunikimit. Këtu mund të pranohen edhe persona që kanë thjesht përvojë pune, ata mund të lejohen për të marrin këtë vizën provë për të shkuar në Gjermaninë dhe nëse kanë fat dhe gjejnë punë vetëm me përvojën e punës që kanë pasur, pa pasur kualifikim e nevojshëm, ose nëse duan të bëjnë një trajnim shtesë, atëherë kanë të drejtë të hyjnë të marrin atë vizën 6 mujore. Dhe sa janë njohur deri tani kualifikimet nga Shqipëria në Gjermani? Sipas statistikave të vitit 2018 rezulton se shtetasit nga Shqipëria kanë bërë kërkesa për njohjen e kualifikimeve, afro 1130 kërkesa ka pasur në vitin 2018 dhe kërkesat rriten afro 20% çdo vit. Ato vijnë pas Bosnjës, Serbisë, Filipineve, janë të 4 nga vendet e botës së tretë, pra jo të Bashkimit Evropian. Se sa njifet, mendohet që njifen afërsisht 50% të kualifikimeve, megjithatë nuk ka statistika shumë të sakta sepse kualifikimet varen jo vetëm nga ligjet federale, por edhe nga secili vend ka ato rregullat e veta. Megjithatë, kush ka dëshirë që të shikojë se sa i vlefshëm është kualifikimi i tij, mund të hyjë në një portal që quhet Anerkennung in Deutschland, që është në disa gjuhë të botës, ndër të tjera dhe greqisht, italisht, anglisht, që njohin shqiptarët, edhe mund të shikojë se sa i vlen diploma që ka në dorë. Anila, të falenderoj për këtë informacione. Ishte Anila Shuka, drejt për drejt nga Berlini.
Eci mëtej, Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Bosnia, Kroacia dhe Turqia e bojkotuan ceremoninë për dhënien e çmimit Nobel adhuruesit të Miloševićit. Por sot presidenti serb i ka bërë publikisht një mesazh për Tërhanke, duke i thënë se Serbia e konsideron një mik të vërtet. Presidenti serb Aleksandar Vučić e uroi shkrimtarin austriak Peter Handke, i cili të martën mori në një ceremoni zyrtare çmimin Nobel të letërsisë. Serbia ju konsideron një mik të vërtet. Më lejoni t'ju them se Nobelin për ju ne e përjetojmë si ta kishte fituar njëri prej nesh. Tani, përveç Ivo Andrićit, kemi edhe një tjetër laureat, tha Vučić, duke aluduar këtu për shkrimtarin serb që fitoi Nobelin e letërsisë në vitin 1961. Presidenti i Serbisë shtoi se Handke është përblyer me Nobelin për punën e jashtëzakonshme letrare, njohurinë dhe krijimtarinë, por edhe për cilësi të pakrahasueshme morale, guxim dhe dinjitet. Shkrimtari austriak e pranoi të martën Nobelin e letërsisë, por kjo erdhi mes protestash të mëdha. Shoqatat e viktimave të luftës në Bosnjë vendosën një ekran gjigant elektronik në qendër të Sarajevës, ku e portretizonin Handken si një djalë që qëndron pranë kafkave, me një mesazh ku thuhej turp të keni. Në Stockholm, grupe protestuesish vendosën slogane si Jo Nobel për lajme të rreme dhe thirrje Handke kërkon ndjes për viktimat e Srebrenicës. Ceremonia në Stockholm u bojkotua nga disa vende, përfshirë Kosovën, Shqipërinë dhe Bosnjën, dhe kjo për shkak të mbështetjes së zëshme që Handke i ka dhënë Slobodan Miloševićit gjatë luftrave në ish Jugosllavi në vitet 90. Sot është një ditë e turpshme për Europën dhe njerëzimin, shkroi në Twitter ministri i jashtëm në largim i Kosovës Begjet Pacolli. Kjo, tha ai, tregon se Europa vuan nga harresa për atë çka ndodhi në Kosovë, Bosnjë dhe Kroaci. Një turp e quajti dhënien e këtij çmimi edhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, i cili tha se një lëvizje e tillë do të inkurajojë armiqtë e Islamit dhe të njerëzimit. Drejtuesit e ekipit të Tiranës kanë vendosur që në krye të pankinës të vendosin ish portierin bardhë blu të ekipit, Emanuel Egbo. Në një intervistë për Top Channel, Egbo tregon se çfarë do të ndryshojë në ekipin e Tiranës. Tirana do të përballet në derbin e ardhshëm me Partizanin pas një situate të vështirë. Ka ndryshuar 2 trajnerë në 15 javë dhe kur kanë mbetur edhe 3 ndeshje deri në mbyllje të vitit, presidenti Alili ka vendosur të mos nxitohet dhe në krye të bardhëbluve provizorisht do të jetë ish portieri dhe ndihmësi i disa trajnerëve, Emanuel Egbo. Në një intervistë për Top Channel, ish portieri i bardhëblu, i cili do të ketë për detyrë të udhëheqë skuadrën e Tiranës në derbin me Partizanin, shpreh atmosferën dhe ndjesinë e tij në krye të pankinës në këtë situatë. Është normale që duhet të sakrifikojmë. Të sakrifikojmë të gjithë si skuadër. Nuk kemi shumë se çfarë të bëjmë. Kjo është situata. Duhet të japim maksimumin që të ecim para. Çdo ndeshje është e vështirë, jo vetëm derbi. Por kjo përballje me Partizanin është thjesht ndeshje e radhës. Vim nga një situatë e vështirë, por çdo gjë mund të ndodhë. Futbolli është i tillë. I ka të gjitha rezultatet brenda. Nuk ka rëndësi sa ndeshje ke fituar më parë. Është skuadra që e bën një ndeshje të vështirë apo të lehtë. Po çfarë mund të ndryshojë Egbo apo mund të bëjë më mirë se sa Mema apo Amataj? Nuk kam shumë se çfarë të ndryshoj nga Mema apo Hamataj. As unë dhe askush tjetër që mund të vinte. Vetëm 3 ditë kohë kishim për të përgatitur. Taktika nuk është rëndësishme nëse nuk jep maksimumin. Për sa i përket qëndrimit tim në krye të pankinës ose jo, mund të them se do t'i marrim ndeshjet një nga një e më pas të shohim. Vendimi do të jetë i klubit, jo imi. Jam këtu për të ndihmuar skuadrën. Është kënaqësia ime. Beson që do të fitojë në Tirana këtë ndeshje? Inshallah kismet. Besoj me çdo mundësi që do kena, do japim 100%. Nëse çuna do japim 100% e tyre, besoj se mund ta ndryshojmë diçka. Pas pak në Top Talk do të flitet për paketën anti-shpifje që qeveria kërkon të miratojë në parlament për të rregulluar funksionimin e mediave online. Të ftuar janë kryetari i Unionit të Gazetarëve Shqiptar, zoti Aleksandr Qipa, dhe kryetaria e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, Erida Skëndej. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.